stresohem shumë thot për fatin e jetës. Nëse me fjalën fat jetës ke për qëllim të ardhmen e jetës tonë në përgjithësi, atëherë të këshilloj që nëse një Allahun si duhet, edhe kaderin e Zotit nuk duhet të stresohesh. Allahu i larsuar para se të të krijoj ty, që jetë edhe tokën 50.000 vite, ka shkruaj gjdo sen, që ka me të ndodhë ty edhe mua dhe gjdo kuj. E dyta, nuk duhet të stresohesh për derisa e din që Zotu jëtë është Allahu, që në fuqin, pushtetin e vetë është gjdo sen. Vetëm atimi ju drejtu edhe atë fatën që ke dërgu të qajt aty atë, më thonë, të pytje jote, që ato lotë me e përkushtu Allahut në namaz, me umështet vetëm taj, me kërku prej ti ndim, me pas mendim të mirë për ta, s'ka nevoj më stresu për të ardhmen, për fatin edhe të ardhmen. E ardhmja do të vi, jetoj e të tashmen, kryu obligimet Allahut, merë sebepet, sa ma halal, sa ma pozitiv. Kur ti merë sebepet, pasaj thujo zëtë tash e kom lanë qështjen ti me ndorën të ndë. Kjo edhe vlenë edhe për fatin jetës nëse ke në pyti për qëllim bashkëshortin, ose bashkëshortin, përse cëllim. Merë një sebepet halal, pastaj më shtetën i Allahut edhe rënë një qitë. Allahu i